Një ngjarje e papritur ka shënuar mbrëmjen e djeshme për aktoren Gresa Gashi, e cila u lëndua gjatë një performance live në teatr përpara publikut dhe ekipit realizues. Gjatë interpretimit në skenë, aktoreja ka pësuar një incident që i shkaktoi një goditje të fortë në pjesën e pasme të kokës. Vetë Gresa ka reaguar më pas në rrjetet sociale, ku ka ndarë një fotografi nga shfaqja dhe ka sqaruar se çfarë ndodhi. Gjatë shfaqjes së sotme ndodhi një incident në skenë dhe pësova një goditje të rëndë brapa në kokë, ka shkruar ajo duke ngritur shqetësim tek ndjekësit dhe adhuruesit e saj. Pavarësisht momentit të vështirë, Gashi ka bërë të ditur se ndodhet nën kujdesin e mjekëve dhe se gjendja e saj është stabile. Ajo ka falenderuar publikun, kolegët dhe stafin për reagimin e menjëhershëm dhe mbështetjen e treguar në ato çaste delikate. Skena kërkon përkushtim, forcë dhe dashuri, dhe sot i ndjeva të treja ka përfunduar aktoreja mesazhin e saj të ndarë në story në Instagram.